Shqipëria është bërë pjesë e panajirit ndërkombëtar të turizmit, fitur 24 që po mbahet në Madrid. I pranishëm është kryeministri RAMA, i cili ka zhvilluar takime me sipërmarrës dhe drejtues të kompanive prestigjioze botërore me qëllim promovimin e vendit ton. Tani më Shqipëria është një nivel tjetër dhe në takon që në këtë nivel të prezentohemi me shije, të prezentohemi duke bërë më të mirën brenda hapësirës që na lejojnë mundësitë tona, sepse nuk kemi as Italia, nuk kemi dhe as vetë Spanja, por jemi një sidoqoftë vend që sot është në vëmendje. Kryeministri Rama tha se një nga synimet e qeverisë për vitin e ardhshëm do të jenë investimet e reja me qëllim balancimin e ofertës me kërkesën gjithnjë në rritje. Ky është një proces, edhe në këtë proces besoj që jemi rrugën e durë, por më e rëndësishmja është që na ndihmon njerëzit shumë fakti se Shqipëria sot është diçka krejt tjetër në shqiptarë. Sa i takon marrëdhënieve diplomatike mes vendit tonë dhe Spanjës, Rama tha se janë më të mira se asnjëherë më parë.